Kosova konsiderohet si një nga shtetet që ka më së shumti emigrantë në vende të ndryshme të botës. I fal kësaj pranon edhe më së shumti dërgesa nga diaspora. Remitancat nga diaspora që marrin shtetarët e vendit luajnë një rol të rëndësishëm në gjendjen ekonomike dhe sociale. Megjithatë, institucionet vendëse nuk është që bëjnë shumë për diasporën tonë. Ata po shprehen të pakënaqur me punën e institucioneve, për të cilat thonë se nuk po i përkrahin edhe pse janë të gatshëm të investojnë në Kosovë. Gjithmonë flitet për çka mund me bo diaspora për vendin e vet. Po. Asnjëherë nuk diskutohet çka bën vendi për njerëzit që i ka jashtë. Ja. Unë kom pas rast me taku, thuja se 3-4 ministrat e kalum, do me thonë, diasporës. I kam taku me ardhjën e tyne në Kanada. Dhe asnjëherë nuk janë balafaqu me problemet, balafaqu jo po, edhe nuk janë taku edhe nuk kanë lyp takime me taku, do me thonë, jo vetëm 3-4 persona që janë atje aktual, por nuk kanë provu me taku njerëz të shtresave të ndryshme. Këto pak në që si diaspora i shprehu edhe në kuvendin e Kosovës, ku edhe paraqitën disa nga kërkesat e tyre e karshi qeveris. Pas kërkesat që sot i kemi si diaspora janë e drejta votës edhe apo përmisimi i procesit për votim nga jashtë vendi. Mësimi plotësues në gjuhën shqipe, përfaqësimi në politikë bërje, kartoni i gjelbët posaçërisht për mërgatën në Evropë. E njohësi ekonomist Mustaf Kadriaj thotë se është e papranueshme trajtimi jo korrekt ndaj mërgatës tonë nga institucionet e vendit. Është i papranueshëm trajtimi jo korrekt dhe i padinitetshëm i mërgatës tonë nga institucionet e Republikës së Kosovës. Në mungesë të përkrahjes nga institucionet tona, mërgata e jon po investon në objekte banimi ose i depozitojnë këto shuma në banka sepse nuk kanë siguri që të investojnë. Dhe kjo mos siguri është nga politika ditore dhe bizneset e lidhura me të, sepse për fat të keq në Kosovë për të qëndruar në biznes duhet me qeni afërt me njerëzit e lidhur me politikën. Kujtojmë se qeveria e Kosovës kishte premtuar lehtësime për diasporën për hapjen dhe fillimin e bizneseve në Kosovë, ndërsa duke u bazuar në të dhënat zyrtare nga Banka Qendrore e Kosovës për vitin 2018, pritet të kemi të hyra në vlerë prej 800 milion eurosh.